Do thot, qysh ka qenë e mundur që vetëvendosja brenda natës me i marë 300.000 vota, është e mundur që edhe partia fjales me i marë 40.000 vota dhe me kalu pragun zgjedhor. Nuk është e pa mundur, por të neve mbetet apo dëshirojmë, do thot, qytetarët aktualisht nuk kanë dëshiruar që partia fjales ta kalon pragun, nuk kanë dëshiruar, nuk opse s'kanë mundur, me mund kanë mundur, po s'kanë dashtur. Nuk kanë dash, kanë dash me provu Albinin me vetëvendosjen, dhe kjo ka qenë për mu pak shqetësuese, pse them, nga se nuk bën ta rrezikosh të ardhmen e shtetit, apo ta shkelesh një shok, apo një vëlla besimtar musliman, në emër të provës, ta provoj Albinin, ty po të shkelim kësaj here. Po mirë, çka nëse gëzimi, apo partia fjala, janë ma të dëbët në parime, apo janë, se çdo njeri është i dëbët në natyrë. Çka nëse ne i thëmi mirë, nuk e kalum pragun, tri parë zgjidhje garuam, u harxhuam edhe financiarisht, edhe s'ka më prej politikës më të rhek. Do thot, neve na qitem prej politikës. I, për ta provu një parti të resi vetëvendosja. Po tjetër gjo që na nuk po dorëzohemi dhe po vazhdojmë. Por ideja me provu dikënd dhe me shkel vllahun tënd besimtar musliman nuk shkon. Pra e bënën qytetarët e Kosovës, e respektojmë vendimin e tyre. Pra po thëmë e respektojmë, por jemi duke punuar dhe për t'i bindur që në të ardhmen qoftë tash apo mas 2-3 viteve, mos të bëjnë që kanë bë në të kaluarën, mos të mbështesin një parti vetëm në emën të provës.